Në Tiranë qeveria zhvilloi sot një diskutim të hapur me qarqet e biznesit për bashkëpunuar në përballimin e situatave të vështira ekonomike. Kryeministri Sali Berisha deklaroi në konferencën e përbashkët me përfaqësues të bizneseve dhe universiteteve se qeveria është e gatshme të ulë edhe më tej taksat për të nxitur punësimin dhe investimeve. Një ditë më parë, megjithatë, guvernatori i Bankës Qendrore, Ardian Fullani, deklaroi se ekonomia po ecën me ritme të ulta dhe se konsumi ka rënë ndjeshëm. Korrespondenti i Zërit Amerikës, Iliriana Golli, njofton nga Tirana. Qeveria shqiptare u angazhua sot të ulë më tej taksat dhe barën fiskale për bizneset. Kryeministri Sali Berisha deklaroi në një konferencë me qarqet e biznesit dhe përfaqësues të universiteteve se qeveria ka ulur dhe do të ulë më shumë taksat në mënyrë që biznesi të rrit prodhimin dhe punësimin, si dhe të përballojë situatat e vështira ekonomike aktuale. Kushti më themelor për të konsoliduar lirinë e tregut nuk është niveli i taksës. Jo, është lufta eficiente kundër informalitetit. Ndaj dhe ne do t'i studiojmë bashkë me ekipin e Ministrisë Financave se çfarë ndërhyrje tjera duhet të bëjmë për të lehtësuar barrën fiskale mbi sipërmarrësit shqiptar dhe qytetar shqiptar. Zoti Berisha tha se një nga problemet kryesore është që tregu i punës është mburtësuar dhe nga të gjitha palët duhen bërë përpjekje, tha ai, që tregu i punës të jetë sa më fleksibël në këtë periudhë. Po ashtu sipas tij, sistemi bankar shqiptar për shkak të krizës së euros po përjeton vështirësi reale sepse shumë prej bankave kanë ardhur nga vendet e eurozonës. Së pari, diversifikimi i sistemit bankar. Duhet të bëjnë gjithçka për të inkurajuar banka nga vende të ndryshme. Zvicra është një nga këto vende. Turqia është një vend tjetër. Shtetet e Bashkuara është kryesor. Dhe po mendojmë gjithnjë më shumë krijimin e një banke shqiptare të zhvillimit. Kriza financiare është krizë financiare. Do të jetë jo afat shkurtër. Leksioni më rëndësishëm i krizës ekonomike, tha kryeministri Berisha, është vazhdimi i prodhimit industrial që ka potenciale të dyfishohet dhe prodhimi bujqësor që ka mundësi të 10-fishohet. Do përqendrohemi fuqishëm në sistemin në bujqësi. Pas përfundimit të infrastrukturës rurale, projekti viteve që vjen do jetë një vaditje e standardeve më të mira. Do jetë një mbështetje, nuk ka ku në Europë tokë në fertile në të llojës se toka shqiptare. Është absolute. Toka me më shumë diell, me më shumë ujë, me përbërjen më të shkëlqyrë. Ndërkaq Banka Qendrore bëri të ditur se ekonomia shqiptare pritet të mbetet në ritme të ulta. Guvernatori i Bankës Qendrore Ardian Fullani deklaroi dje në një konferencë shtypi se rritja ekonomike është e kushtëzuar nga rënja e konsumit dhe investimeve private, si dhe nga mungesa e stimujve fiskal. Banka e Shqipërisë gjykon se frenimi i konsumit si reagim ndaj pasigurisë mbjesurinë ekonomike të vendit në të ardhmen mund të shtrëngohet në një spiralë ndikimesh të ndërsjellta midis treguesve makroekonomik në vend. Tkurja e konsumit shoqërohet me rënje të kërkesës brendshme, duke çuar në ngadalësimin e rritjes ekonomike, në rënje të ardhurave familjare në një kohë të dytë. Zoti Fullani tha se qeveria është e detyruar të kufizojë shpenzimet dhe investimet për shkak të një niveli të ulët të ardhurave, ndërsa vijon ecuria e dobët e investimeve private dhe qytetarët kanë ulur ndërkaq që ndjeshëm konsumin. Sipas Bankës Qendrore, ekonomia shqiptare nuk po jep ende shenja të forta gjallërie, ritmet e saj mbeten të ulta, edhe pse pritet që ajo të vazhdojë të ketë rritje pozitive. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.